Ardit. Kur kujtoj ditë e korrikut. Apo një toni tash pak më shumë, pak më shumë. Unë i du shumë shumë gjërat riskat. I du shumë le risk. A di, kur e di për shembull ti e lojtari, me dimi jam, a di, po, unë e kam që me bo guxim, a kupton? Qëre, guximi, A din, i donë edhe Zoti. Që guximtar të ki, po budallaku nuk është guxim. Jo, budallaku. Pasha Zotë jo. Guximi është kur ta marrësh një guxim që s'munësh me shprej normalisht, që edhe që e shprej. Po të kej që në shprejnë kush do. Zja po më kupton? Po. Për shembull, që që guximi të hap? Guximi për shembull e dën një vojzë, që që t'je marrë që s'munësh me thonë, e nuk i guxim shumë, kur ta marr guximin me thonë, e thu që janë guxim. Po guxim nuk është me thonë, hajt ti bëj keq dikujt. Zja po kupton? Jo, E kjo është e, mirë me bo keq. Normal. A di se mos ta keq kuptojmë guximin. Me rreziku është mirë, se do më thonë e ki vetbesimin e plot të vetja. Aja është shumë normale, dhe du të më konë krejt. Unë kam guxim shumë. Besim vetja, më fal. Besim. Më shy ëmbël me, kam qef më kom për tuke shumë. E di? Që pa po klasë, si që kom sa, qështu i vetjam. Sot është e diell, e? Po. Po, leave me to do the things is because you boil, you put one qepa, edhe pak salt, kripa, edhe pak pepper. Hey, Da, this smells like banjo femra. A? Ti, peshku, banjo femra, peshku. Jo. E këtu. Po, a? Mo, jo. Tani jo, unë parfum. Po. Këto! Ah, Po, a të pëqit pak kështu? shqipe. Jo, ti qitë, qitë. Këtë të lënë. Okej. Mi prej të holla veç. Po dhe, se ti po për mirë. Mundem? Po, i është e ftoft. Shumë pasur ka qitë. A di pasuri që shumë zohet. Është me ujë, me kretë bëhet më shumë, shumë është dhe. Vaj ullirit është mirë çdo ditë me pika bak. Çdo ditë. Le TT33 en guise de mélodie. Tu veux mettre un peu devant? Blanc. Me pi që shto jasmo. Jo. Avant blanc un peu. Si, nashta e pjek shumë. A diku isha qitë va blon? Te peshku. A mu ju te e këtu? Unë Se se ajta. Mos i ka grada, bëdyn e pjek. Pa tjetër, unë se ajta. Ose e qetë në moment fundit. Unë se ajta, ma për ju po them. Jo, sa mos më bengon. Se qyre, me qyre hollë hollë. Edhe majonez ka alkool pak. Krejt, sanët kanë alkool. Tash po, me mujt me... Ku sa keq me që kjo telefoni këtu? Se e la Santro. Ja, kënë e shqip. Kam është... Po, nuk e di. Hajde, Miss në Saint-Tropez. Miss në Saint-Tropez. Ma e bukra je. E di, faleminderit. Lagje buzën me shampanjë me kam gjan. Gjan, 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 gjan. Super sallatë kena bo, ha? Duket e mirë. Nuk është e freskët edhe ma mirë për prej të vogla. Jo, kurin Kur të është e freskët që krap, atë me lezetshme. Nuk ka mo tonat janë...